Do të shkojmë njëherë në Hag, atje ku gazetari të shtatorit çlirimtar Morina po përcjell nga afër gjithçka çfarë po ndodh. Çlirimtari besoi që u dëgjon dhe për çështje teknike do ta kaloj linjën më njëherë tek ai për raportimin rreth asaj që po ndodh në këtë ditë të fundit dhe të rëndësishme. Çlirimtar, përshëndetje, fjala është për ty. Të cilat nuk kanë mundur që të hyjnë brenda, po ka qenë interesim jashtëzakonshëm nga të gjitha aspektet. Ishte një përshëndetje veçantë Recep Selimi drejtuar familjarëve të tij duke bërë simbolin e shqiponjes, ndërsa me simbolin e zemrës e ka përshëndetur gruaja e tij Shqipe Selimin, e cila po merr pjesë gjatë kësaj seance. Ndërsa përshëndetjet e përzemërta ka pasur edhe tre tjerët, pra Hashim Thaçi, Jakub Krasniqi, Kadri Veseli, ku Kadri Veseli pra gjatë kësaj të mërkurës një ardhur edhe gruaja dhe djali i tij Klestorit, dhe gjatë gjithë kohës i përshëndeste kur kishte pauza të seancës, ndërsa dhe Hashim Thaçi dhe Jakub Krasniqi kanë përshëndetur për familjarët e tyre. Ndryshe nga djali Jakub Krasniqit, pra ish deputeti i PDK-s Altin Krasniqi dhe Klestori, djali Kadri Veselit, këtu kanë munguar dy djemë, nëse mund të themi, të Recep Selimit, pra djali Recep Selimit dhe djali Hashim Thaçit. Për këtë të fundit na arsyetohen që në asnjë seancë nuk ka marrë pjesë, pasi që kjo ka qenë kërkesë direkte e ish presidentit të Republikës së Kosovës që Endre Thaçi të mos marrë pjesë, pra dhe ti të gjejë, të themi ashtu nga afër, edhe pretendimet monstruoze të zyrës prokurorit të specializuar. Në rreshtin e parë ka pasur vend edhe për kryediplomatin e Kosovës, Vlau Kunjulca, i cili është mirëpritur jashtëzakonisht shumë nga familjarët, dhe është thënë që prezenca e tij këtu në këtë seancë është e mirëpritur nga ata, dhe se në rreshtin e parë për në krahun e djathtë ka qenë i ulur djali Jakub Krasniqi dhe vëllai i Hashim Thaçi, ndërsa në krahun e majtë ka pasur familjarët e Recep Selimit. Prokurorit të specializuar. Në rreshtin e parë ka pasur vend edhe për kryediplomatin e Kosovës, Vlau Kunjulca, i cili është mirëpritur jashtëzakonisht shumë nga familjarët, dhe është thënë që prezenca e tij këtu në këtë seancë është e mirëpritur nga ata, dhe se në rreshtin e parë për në krahun e djathtë ka qenë i ulur djali Jakub Krasniqi dhe vëllai i Hashim Thaçi, ndërsa në krahun e majtë ka pasur familjarët e Recep Selimit. Këto ishin disa nga ato detaje, nëse mund t'i quajmë ashtu, t'i ndajmë pra me shikuesit brenda sallës së gjykimit, pra vlen të ceket edhe kollaret e Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit, të cilat janë të mbushura me simbole kuqezit, janë të mbushura me simbolet e Shqiponjes, pra dy krenare, dhe se me këto kollare dhe me këtë paraqit me këtë kostum, pra do të kenë edhe fjalët e tyre përfundimtare, të cilat do të fillojnë pas pushimit të drekës diku në orën 13:30 në orën tonë këtu, dhe më pas me 45 minuta vonesë do të transmetohet edhe tek mediat. Ndërsa fjalën pritet ta nisë pra ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ku do t'i ketë 20 minuta, dhe më pas me radhë sipas edhe aktakuzës do të jenë edhe tre të tjerët, pra Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakub Krasniqi. Në sesionin e paraditës kanë përfunduar kundër argumentet e mbrojtjes, ku gjithë secili prej mbrojtësve të 4 ish-kreve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës kanë kërkuar edhe një herë nga trupi gjykues që pas pretendimeve goxha të trilluara të prokurisë dhe pretendimeve argumenteve goxha të dobta, që klientët e tyre të shpallen të pafajshëm dhe të lirohen për në shtëpinë e tyre, të cilët tani më shumë se 5 vite po mbahen të paraburgosur në qendrën e paraburgimit në Scheveningen të Hagës. Këto janë disa nga ato të detajet të cilat mund t'i ndajmë për shikuesit e televizionit të shtatë deri në këto momente, ndërsa për detajet e tjera do të lidhemi edhe në edicionet e ardhshme me shikuesit e televizionit të shtatë, por pasi që ish-krerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës t'i japin fjalën e fundit në këtë gjykim. Lidhe dhe këto informacione